Një aeroplan që mbante zyrtarët më të lartë të qeverisë nga Laosi është rrëzuar në orët e para të mëngjesit të së shtunës në një krahi në kufi me Vietnamin. Një zëdhënës i Ministrisë së Mbrojtjes tajlandeze bën të ditur se në bordin e avionit të forcave ajrore ishin 18 persona dhe vetëm 3 prej tyre kanë shpëtuar. Kryetarja e Kuvendit të Laosit, ministri i Mbrojtjes së bashku me bashkëshortën e tij, si dhe një guvernator lokal, ndërkohë që kanë shpëtuar vetëm bashkëpiloti, një mjek dhe një person që ende nuk është identifikuar. Grupi i zyrtarëve të lartë të Laosit po udhëtonte drejt provincës Giang në veri të vendit për të marrë pjesë në një ceremoni përkujtimore të një betejë historike. Televizioni i Tajlandës transmetoi foto nga xhungla të mbetjeve të avionit në flak dhe viktima me uniforma ushtarake. Në tetor, një aeroplan në Laos Airlines u rrëzua në afërsi të lumit Mekong, duke vrarë dhe 49 persona që udhëtonin.